Acho que vendi tempo lido 8. Është vërtet i mallë si vend. Aty ndodhet Reni dhe gjithë demonet e tjerë. Pra aty ka shumë demon të cilët presin të na dy luftojnë, apo jo? Unë kemi këtu për të bërë dasëm, mërcun, se e ka që emocionuar një herë. Unë jam i emocionuar për të mposhtur të gjithë demonet dhe për të shpëtuar priftëreshën. E janë i pra, letë nxitojmë, djema. Ja ku filloj prapa i debili. E po duhet ta pranoj, se ky është tipi vllajti. Nuk e kam menduar sinkura im këtë. Po sikur ai të futet sërishet e lashe më jelesis. Rena kishte drejt. Ti shqetësohesh shumë për vllajin tim, apo jo, Aisha? Kush e tha një herë që unë jam e shqetësuar për të? E po kujdesu për vllajin tim të vogël. Në rregull, Aisha. Si motër dhe si vllaj nuk më dëgjojnë fare nga ato që unë flas. Ja ku ndodhet priftëresha! Vraponi! Chang, a është ky ai tipi i cili e ktheu babain tënd në një demon? Po! Vraponi dhe ktheni babain tim në normalitet! Ju jeni grupi kërkimor për Elin apo jo? Sa intriguese. Nuk e mendoj se do të vini deri këtu me djalin e Zotit Helput. Megjithatë, Zoti Helput tashmë është konsumuar plotësisht nga errësira. Dhe djali ti dashur erdi deri këtu duke vënë kot sakrificën e ti. Por në këtë rast, ju nuk mund të ndërhyni më në planin ton. Atëherë, djema, le të shkojmë që të gjithë. Elsort, ti dhe Çangu merruni me Renin, ndërkohë ne të tjerë do merrem me pjesën tjetër. Vraponi!
Unë do të marrë dhe pjesën tjetër prej jush. Chang, a ndihesh mirë? Po, unë jam mirë. Leta sulmojmë atë së bashku. Në regull! Me sa shikoj juve të dyve, ju është rritur shumë mendja. Tani mere këtë! Chang, ti qëndro pas meje, ndërkohë që unë merrem vetë me këtë. Por unë ndihem ende mirë. Ju ende nuk jeni të barabartë me mua. Nëse nuk do të ishit të gjithë ju, nuk do ta kisha pasur kur këtë shans për të luftuar me Renin. Kjo është e gjitha. Si pajsat, si familje e Seiger! Unë të dëmpor të qitë demonet të cilë shkatën këtë kaos të mbarë botën! E sulmi ti u pëmë i fort, qëfar është gjithë kjo fuqi? Mere këtë! Kjo nuk është e mundur. Si po luftoj kështu? Po mposhtem nga një njeri i thjesht. Do e thash që të ma kthesh babain tim me njëherë. Ndalo! O, mojës, a i jam bathi! Përse u largove frikacak? Bëra gjithçka për të arritur atje ku jam. Chang, përse? Po ti, kush je? Për çfarë arsye ndihmove Renin? Faktikisht un emri im është Arahan dhe ai demoni të cilin ju e thërrisni Ren, faktikisht ai është vëllai im, Arenhan. Çfarë do të thuash? Pra ai demoni është vëllai yt? Po, ai është vëllai im. Por a ju bëjt t'il për shkak të demonëve. Do me thënë, Reni nuk ka qenë gjithmon një i t'il, apo jo? Më vjen kesh ju pengova, por unë dua që... Dua vetëm që vëllai im të kthehet në normalitet. Djalin, duhesh të qëndrosh i fortë. E kuptoj këtë ndjenjë që po kalon. Është e vështirë ta përjetosh këtë. Edhe pse ata janë demon tani, ti ende nuk mund të humbësh shpresat, sepse ata do të kthehen një ditë në normalitet. Ka ende dritë brenda zemrës së tyre. Pra, do të thonë, ti po më beson mua? Nëse mund ta kthejmë Renin në formën e tij njerëzore, do të jemi në gjendje ta kthejmë edhe babain tim gjithashtu. Deri atë herë, le të punojmë së bashku. Shumë faleminderit. Shumë bukur. Ai është vërtet shumë pjekur. Nuk mund ta besoj se Changu është në të njëjtën moshë me ty. Ai është në të njëjtën moshë me të. Por ndryshe nga historia është i zhytur në mendime. Oh! Vula për fytyrë s'po thyet. Faleminderit që më shpëtuat nga demonët, grupi kërkimor i Elit. Unë jam prifteresha e ujit, Sasha. E dia që ishte duke ardhur përmes zërit të saj. Demonët synojnë të shkatërrojnë Elrios. Zërit të saj? Ne prifteresha po shfutizohemi për komplotin e tyre të tmerrshëm.
Të ndëruarit të grupit kërkimor të Elit, ju lutëm shpëtoni dhe përfitereshat e tjera të cilat janë në duart e tyre. Kjo është mënyra e vetme se si mund të mbrojmë profetësin. Kjo është i gjitha. Çfarë është kjo profeci që po thonë? Ndoshta kjo është sepse Eli u bë më e dobët. Për cilën profeci e kam fjalën unë po thoni? Ajo ka të bëjë me zonjën Eli. E vetmja aftë për të rikthyer vendin siç ishte. Zonja Eli? Unë kam menduar se ajo ishte thjesht një legjendë e shkruar. Bra, po thoni që ajo është ende gjatë? Nuk jam e sigurt se ku është. Apo dhe nëse është gjallë, por nëse mblidhni profecitë nga të gjitha përfitoreshat, vendodhja e saj do të zbulohet. Zonja Eli me të vërtit ekziston. Por ajo e cila është më rëndësishme, është se demonet po përpiqen të shkatrojnë Elirios duke përdorë priftëreshat. Atëherë, vetëm që shumë duhet të bëjmë është të mbrojmë dhe priftëreshat e tjera. Na thuaj se ku ndodhen priftëreshat aktualisht? Për fatë mirë, unë e di vendodhjen e tyre, dhe për këtë unë do t'ju udhëzoj që ta keni më të thjeshtë gjetjen e priftëreshave. Në rregull. Atëherë Chang, a je gati? Nëse nuk do të ishit ju, unë nuk do të kisha mundur ta shpëtoja Hamelin nga demonët. Normalisht që unë jam gati. A mund të bashkojmë dhe unë me ju? Sigurisht që po, le të mposhtim të gjithë demonët dhe të shpëtojmë të gjitha priftëreshat së bashku. Shumë faleminderit, Elsor. Zonja Eli. Motor. Hë? Sigurisht që unë jam gati. Unë do t'i lë kalorësit dhe kushtet të trajtojnë gjërat në Hamel. Ndërsa ne do të shkojmë të eliminojmë demonët. Në rregull, le të shkojmë. Përshëndetje. Zonja Eli nuk është vetëm një legjendë e shkruar. Na duhet të gjitha profecitë në një vend. Pastaj le të shkojmë të gjejmë përfitoreshat e tjera. Ne tashmë mbërritëm në destinacionin tonë të ardhshëm Lanox. Elsor, sulmi kundër demonëve, episodi 4. 4 përfitoreshat e Lanox. Do ta shohim së shpejti.